Vetëm ndeshje që Anglia mendoj se s'ka bo kalkulim është me Hollandën. Që e largon Harry Kane-in në fund të ndeshjes, sikur të kishë bo kalkulime. Jo, ke kalkulim, se ka dashur me kry lojën për rregull, për me kry lojën, po s'ka bo kalkulim te penaltit. Jo, në ndeshje të tjera ka bo kalkulime qysh me shkon penalti. Po, s'mosh me oz zgjidhje të caktuar, veç pak, veç pak Harry Kane-in nëse kishë bo kalkulime për me shkon penalti se kishë larguar prej lojës. Po. Loja është tash është jashtëzakonisht me presion. Nuk mundesh ti në bazë statistikës me përcaktuar çka komendon në lojë. Unë nuk jam të ditë, ai nuk të. Po bazosh pra se ti s'mundesh me parashikuar çka komendon në lojë në asnjë moment. Ajo është. Ti nëse e din çka komendon në lojë, jo atë atë nëse se po lum, nëse zgjohesh atë do të gjithë lojton krejt. Po bude. Se banalizoj. Po jo valla vlen zhupë, ti më banalizoj. Trenirat mirë me statistika dhe me kalkulime, dhe sa ta janë qatë fundë. Unë nuk kuptoj që shikë, a jesë e ditë qka e të thonë, qëtë është të sanca? Vesh di mundësia, ndëgjo, loja ka një presion tjerë zakonë shumë tash për shambë. Ku mundesh me ditë, ndoshta minutën e dytë, një trener e ka kalkulu me mbyllë lojen me 11 lojtarë. Minutën e dytë mundet një lojtar me ndryshku me kartat. Edhe ajo është statistikë. Po, edhe kjo është statistikë, më takon zakonisht me diskutesha komendova. Po, s'pe para shemore on po. Ti pas logjikës tonë ti të thon merr tash këshire kush ka fituar në përballje Anglis po historikisht, edhe vjen te po bazohesh me statistika. Bazohesh statistika të sunë di, no blen. Sa gola i ke shënuar me kok? Sa gola i ka shënuar pi? Lojës së rregull. Sa gola i ke shënuar? Pi goditjes. Po edhe çka? Këtu në statistika që mire për bosë para të njimin dishës. Merë në zirë i statistika që kanë me mëngu në lojë për shka këta gjenave, për shamull. Merë në zirë i të krejtë statistika të kush ka shutu edhe frimë sa e kanë marë. A thuët në bosë të statistika. A thuët që nuk është statistika. Në bosë të statistika, kjo kontore favorita. A thuët se një lojtarë mungon lojën tjetër pse ka karton, për shamull. Një futbolin nuk është absolut. Nuk është Unë në qësë aspekt, unë qësë aspekt, e qësë... Qa bojnë ata statistika? Ata krejt mirën me statistika. Me statistika se... Mirën me statistika. Me se cili lojtarë. Ka tanë shumë mirën ata 60 veta që i ko për rrëtë. Po edhe qka? Aja determinën suksesë? O përse o e kere kejnë, diqka e ka ndodhë. Edhe qaj e pike e furt ku kriju, kush e dent që shu kriju qaj e pike e furt? Shemblë këndërsullme. Përshka se gjatë lojës i ka 30 këndërsullme. Zdo me thonë që me këndërsullme fiton, aj, nga pas fiton eq. Po, së është determinu se, po, bosa një treneri që kriju strategia është statistika. Për shambull në mitinge, scoutingu i një ekipit mire, qërë shambull nam basketbol, ekipi ku ndërshtonë mas shumë të ko këcime në sënë. Dhe nësë si janorë që ato këcime kena hu, po ko lasës pak këcime heqe kena mujtë. Zëmëllon determinu se që e ja fiturën, këtë oki. Po bazohë, Sima s'kësoj logike, nëse ne për shamëllë e morëm historikisht për bolin, spon, atli. Vesh të i statistika dhe në referens për mbyllëm që të blenë. Edhe në zërët qësta statistikat e mëshme në botë që egzistojnë, e ti nuk mundesh me artë e rezultat. Po, po të është blenë, përveç statistikës në mundesh me dhonë, mundesh me artë e një parashikim, ku për shamëllë thush se në bazë statistikave, kë... Po, blenë, po dhe një që është absolute. Ai mund të jetë ndryshe referenca, një lojtar është statistikë, por një lojtar është i mirë që deporton gjallë gjithmonë. Është referenca e prognozës. Tash marrën se shme prognozat me dolëm gati e bajuar. Marrën se shme se statistika po pajtona me ty është vetë lojtari, vetë ekipa, vetë problemi ekipës, se si Shqipëri ndoshta edhe treneri unë ka pas statistikat mira, por nuk ka pas zbatushmëri dhe nuk ka pas kuadro të tila në është ta mi përfila të statika. Nuk mund është ti këtë gjallin i ri me përcjellës e me Spanjës, me s'kemi pas në mbrojës për shambë dhe sot nuk kemi mbrojësit cili mundet me ne të ofër, edhe pëse i kemi statistikat e mira. Franca nuk ka pas statistikat mjaftushme, nuk ka pas kuadro profesionale, mirë gjithë gjitha levizit e mundshme. Po. Pse, ndodhe një moment që lojtari kundështari Francës Rabiot,
e përcjell trupin e kundërshtarit. Po, jo statistikat, ëh. Statistikat më binuj. Andaj ka atë statistik. Messi, Lionel Messi, për 20 vjet karrierë, krejt statistikat i kanë post njerëz ballina të Roma. Çfarë bën dorën më të mirë Lionel Messi? Me statistika. Sipas të jetë? Me statistika i kanë post mushme. Po, blan, po mira, çfarë bën dorën më të mirë? Po dhe janë në ferë. Zotë e ka bon. Zotë e ka bon, ja ka që talentin, ja ka që kompjuterin. Qka e bënd, qka e cilësën, në bosë shkovit e cilësën ti futbolisën më të mirë. Aj, më thonë tash në bosë të arëqëmërive që i ka. Le, më sfullëm për mesin sasë e Europianë si kërë. Bosë statistika, vaj cilësën. A e krasën me Ronaldo në bosë statistika. Bosë të arriturave që i ka odet, tash ato janë të kryjnë, statistiko është normal. Pa ndeshë shumë, në bëllë të bosë për statistika, se ma fut u binde, u binde. Une kam, ati që vesh dy probleme janë, ose unë se jam të dit me ta sëqaru, ose ti se dhe mujtë me kuptu. E kuptum, Blindi, sësaj që krejt e kuptu. Po, Blindi, a është gata me ta bo rapsh, kështu që...